Nuk ekziston në Amerikë. Për ta gjim platorin, një mendim. Mirë, dakor. Don. Shiko, analiza fillon gabim për mua që në momentin që kur thuhet që marrëdhënia Basha Berisha shihet si tradhti bashkëshortore. Është shumë më tepër se kaq. Do të thonë që ky ka tradhtuar atë që e ka mbështetë, që ka dhënë. Duke e futur në këtë kornizë, duke do të thonë sikur e futet vetëm ke aspekti moral. Ndërkohë që thelbi i problemit, siç e tha dhe Çipa, është brenda aty, që ka të bëjë dhe me faktin e non gradës Berishës. Ai duhet një Berishë non grada asaj PD-je apo kjo PD duhet të shofi edhe për te i saj. Po tani jo, ky është diskutim i gjatë, më mund ta bëj këtë, po. Ne po flasim pikërisht, unë e thash që më përpara, që këtu PD-ja ka ende krizë pikërisht të mungesë leadershipit. Edhe Berisha vetë, pavarësisht faktit të peshës si ti historike dhe që ka qenë katalizator për 30 vjetë të gjithë shka që ka ndodhë në PD, ende nuk arrin do ta bëj PD-n. Jam plotësisht dakord me Berisha, mund të ketë të fajë edhe gabimet. Gjitha këto lëvizje, qofte deputetëve të ndryshëm, njëri që ikën andeti, të gjithë dhe i pavarur, tjetri që mund të firmosi kështu apo ashtu, tregon se aty nuk ka një absolutisht një kohezion. Dhe është pikërisht tamam Mercato, madje Mercato e dimrit, domethënë pas Mercatos Balduskut për gjelat e detit, tani ka filluar Mercato tjetër. Kështu që në këtë aspekt, këtë domethënë ky këtë bylme do ketë padyshim. Mercato me pare hapi Rama me blerje me LSI, ha? Se blerje me LSI. Tash i pyetja është kush është parimor nga këta? Nga partia Liris. Ajo që ajo që po ndodh. Jo Platori, jo një sekondë. Ajo që po ndodh. Po prapë. Po s'po e marr. Ajo që po ndodh. Po fakti, Berisha është më të mbrapa të qeshor Lulit se Luli ke Arjan Çani. Kush po ta mbron? Kush po ta mbron? Prita përfundoj mendimin Platori. Kush po ta mbron Lulin më pritet? Po mirë, o Platori, një sekond se kam një pyetje. Ato duket normale ty për shembull që zoti i beson ti teorisë sa Ali Behet që u skadoi afati këtyre katër deputetëve mbas një viti apo po e bën për të ruajtur Karigen? Realisht kemi zëri Saliani. Afat për çaj. Realisht kemi dy pjesë kësaj PD-je. Po. Që njëra ka pas një lëvizje politike. Një minutë. Dhe ka prodhuar aksion politik dhe mediatik. Prince nuk do të dëgjoni. Pjesa tjetër realisht nuk ka prodhuar lëvizje dhe aksion politik, por ka bërë lëvizje procedurale. Dhe nuk është era e parë që e bën. Por në politik, forca dhe dinamizmi nuk bëhet me lëvizje procedurale. Dhe ndaj edhe vendimi fundi që ka marrë Ali Behe, ka krijuar pikërisht këtë lloj alarm të madh dhe gjithë ato kritika që ka tërhequr pas vetes. Pse? Po nuk pati një aksion politik, një lëvizje politike konkrete, kjo e para punës i erë ti fillon dhe të kurrësh vdes, dhe nga ana tjetër edhe politikisht dhe lëvizjet e tjera, qoftë procedurale që po merr, padyshim që nuk kanë vlefshmëri, nuk kanë vlefshmëri, domethënë morale. Ky është problemi i parë. Gjithsesi, ajo që po ndodh ke Partia Demokratike, nuk është vetëm thjesht elementi se kush ka shumicën dhe kush do dominoj. Çështja është se nuk kemi dot më bashkim, unë nuk e shikoj dot më këtë. Realisht kemi të bëjmë. Mund të vinte bashkimi nga një deputet siç është Saliani që po ti bëj shumicën e votave? Nuk e zgjidh problemin. Është bashkim procedural për atë që thash unë për grupin parlamentar. Është tjetër gjë për bashkimin. Por kë nuk bashkon votat në terren, dakord. Më falni, është tjetër gjë bashkimi procedural. Jo, për një minutë bledi se ka edhe diçka, jo ta bëj pyetjen unë. Sa ta përfundoj platon, lutem, sa ta pritet deri. Është tjetër gjë bashkimi procedural. Jo, nuk mbaron se është